Rëptë e shpis më shit kohë që asë më ndodhi erdi Alex Visha, po të tregoj erdi. Ha? Po të tregoj sot, sot Alex Visha, qas në. Po i gjanë të ardhë Albani, se ka të sa të ardhë herë. Kjo është e sigurt se s'vjen rëpë. Alban Nikollin e ka qu televizionin shqiptar Top Channel, me të pa ku është Alex Visha dhe me të ngjezu. Hiqi telefonin, Alex. Do vinë piranjat. Pritar se shkojnë në Shqipëri, mos i lodh, nuk do. Jo, piranja s'është asë gja, po vinë ata. Por atë zot se jeni të mboma. Jo, piranja s'është gja Interpoli, mër. Interpoli, mër. Po to si shpëjnë në qashtarës për të asë të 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 Po, Merë me to. Interpoli në parë, o Alex. Por më rëp shkimi mua, atë më bë me ik për Shqipëri. Po, figur, duhen me të arrestu me Interpolin shqiptare. Po pse po harxhoj nëse jam të shku vet, ti marroj pushimin. E të gjurë, Ha, e të gjurë. tash po. Interpoli shqiptar, o Alex Visha, qarë piranje. Interpoli, shefi Interpolit Alban Nikolli më zhept. Wow, si CIA është o shoku. Po piranjen e shim mbyll, po. Sa ti bash Interpolit, er. Po duhen me të arrestu para loje me zort shpirtin e japin, 500.000 japin veç me të arrestu Alex. Me ke pas thonë Edhe mu, unë pranaj hika unë shefar. Unë pranaj hika unë shefa mi qytet se di për kush është. Nuk e di për kush se thash do mbin policin ke shtëpia të fikin dritën. Unë po të tregoj po nuk u arrestova Alex këta dy ditë, e kena bë lojën, po më ka kapi frikër ti. A ma le ti në rëp. Rëp. Rëp më ka kapi frikë Alex. Kujdes Albanët të profesorët. E, Albania me telefon për gjus më vesh ja kanë fut Interpoli. Të arë prej Tirana Albani në Turqi me taku Alex Visha. Pa. 100.000 dollar ke cica shoku, që mos merë. Edhe first class e kishte biletën, u futa me e pa first class rëp. I kanë ndërlova emër mbi emër. First class Alban Nikolli. Po sha familjen, first class. Ha? Po rëp të shtëpisë, first class. Ha, po në në motor, first class e ka biletën. Nga mori biletën first class ai pri lezhë o shoku. Nga më, sa shpejt e pa, po u futa pra dhe unë me e kanë ndërlu ke policia dhe unë në shoku. I thash, kanë ndërlu Alban Nikollin njerë se ja kam ajdin, doli Albanin first class për Turqi. Rëp. Po s'të arrestuni, o inshallah Allahut nuk të arrestojnë kurrë, po nuk të arrestojnë çdo dy ditë. Rëp të shtëpisë ta kanë bërë intrigën. Rëp të shtëpisë Alex. E, ose të merr ndaj drogë Albani ta fut në xhep ty thret policinë e kishte Alexit e pirë. Nuk kontrolluar të shtëpisë. Po këto kur hishen ka 20 mijë, kur hin këto të Po kontrollojnë. jo, po se kontrollojnë për drogë. A vetëm për hekun? Bë. E, ishin. Turpi i mirë ditës, por turpi i mirë ditës se të kam lënë ty pa buk, o të thashin gratë. O Alex, në të ma gjyti luan që të ke lajfi jëtë, rëp, se shumë lajfin e varfën e ke. Po shoshnia një me mujë si dotës, ma gjuni luan. Mirë, ma gjuni luan, o figur. Puma. Jo e policia. O Rodion, kujdes Rodion. Qa kujdes, unë do t'ja do të atë çfarë do t'i bëj? Do t'ja do ta gjej për jashtë. O Rodion, po tregoj që Mojsie nuk tren kurrë. Do ta nxjerr për jashtë, aty them, ikë Kur? shoku nga lera hat se ti. Po tash Allah, inshallah s'vjen o shok, kur tha të kam marr. Jam nis. Po, ka arë vetë o xia me stil, me stil, me letër të Interpolit më xhep. Ah, me rëp, s'vjen. Pra ne ka ardhur se kishte në dysh, po ishte të prit lejen ai. Jo, lejen ja kanë dhënë përpara, ka shku drejt në post policisë, ja kanë shu firmën prej sekond. E, mirë, mirë. Ah, po më si inshallah s'ta prish lojën ai. Po të Shteti, la, I fama. thom Aleksit mos dil prej shtëpie një për momentin. Okej. I tham se na prish Okej. lojën, na vin tonë, ç'është nuk apo çfarë po. Unë di, unë kas di me thënë Rodion. Unë Rodion di me thënë kas. Inshallah Allahu nuk ju gjen gjë. Ruj Alex Visha 72 ditë. E flem kam një herë. E sot runa. Ruj se kanë me të për Interpolin. Unë unë tregoj drejt pra ne hika thash do mbin policinë. Çfarë thotë çfarë çfarë thotë kujdes se fut pa palë vet në telefon të Aleksit ajo. Tu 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 ta ruaj mër. Shas. Ah, bravo. E mara. Unë çuna s'di na që jam të thënë çuna po. Qa Alban Nikolli I gjante e pregaditrë. E kam frikë edhe unë. Albani dhe nesër kam frikë. Jo, nesti, nesti, s'ba...